Gjatë këtij edicioni do të flasim me një pasionante të pikturës, e cila tashmë është në pension, pedagogën e enteve parashkollore, zonjën Bia Jasiqi, e cila përveç pikturës shkruan, lexon, bën pundore, tamam sikur një gjyshe e vërtet. Miq të nderuar, mua më bëri shumë përshtypje një thënie që e gjeta normalisht në rrjetet sociale të Simonidit, i cili thot piktura është poezi me mete, ndërsa poezia është pikturë që flet. Për më tepër, qoftë për pikturën, për punët humanitare, për ekspozitat personale, e për shumë qka tjetër, tashmë do të flasim me zonjën Jasiqi, të cilën vetëm e kam në studio edhe do t'i uroj mirëseardhje. Zonja Bia, mirë se erdhe, faleminderit shumë që ke ndarë kohën dhe më ke nderuar me prezencën tënde këtu në studio. Faleminderit ty për ftesën. Ishte kënaqësi për me të ardhur ty në emision, se të çmoj zërin, të çmoj mendjen dhe të çmoj dijen. Shumë faleminderit për këto fjalë. Mendet qofsh. Unë e nisa emisionin me atë thënie, por gjithsesi shpirti i artistit është gjithmonë paqësor. Na tregoni ju lutem, prej kur keni filluar të merreni me pikturë, apo cili ishte momenti që juve ju nxiti të bëheni një piktore pasionante, e që pikturat tuaja tashmë vetëm kanë zënë vend në shumë ekspozita, qoftë brenda Kosovës, por edhe jashtë Kosovës? Me art jam marrë qysh heret, jam marrë me artin aplikativ, ato më ka mundësu kopshti ku kam punuar. Për shembull në kopsht, domosdo nuk janë të gjithë të aftë ta bojnë një tregim konkret. Konkret e quj me disa mjete për t'i tregu vizualisht fëmijëve, jo vetëm me fjalë. Prandaj une aty kam qenë dhe kam ujtë shumë shpejt me i kriju figurat, me i kriju pamjet e asaj çka kam dash me arrit në atë aktivitet. Shkëndija e parë për të dalë në pëlhur dhe me brusha në art pamor është rjedh nga një libri që atë liber e kam punuar kopertinat dhe disa vizatime mrenda. E kështu që aty e pash, masi u lavdrova shumë prej ati librit, atëre pash që unë pas këna aftësi dhe vazhdova me shumë lexime, me shumë shkëmbime mendimesh dhe me ndihmën e shumë artistëve të mëdhaj, ku shumë shpejt jam kyç në mesin e tyne, arrita të jem Piktoria Bia. Ju lumt, cilat janë temat që i trajtoni përmes pikturës? Në fillim kam fillu imazhin e femrës me tregu. Pastaj kam fillu, jam person që e provokoj veten, edhe kam fillu edhe tjera mesazhe, po çdo pikturë që e punoj, sado që është një abstrakt modern me kohën, unë megjithatë duhet që të shifet tema. Me secilin, edhe pse është shumë shihet janë relative, mendimet janë relative, po kur komunikojnë me pikturën time, du secili të din të lexoj spaku disa detale. Anaj unë përpiqem gjithsesi ta tregoj çka kam dashur aty. Normal, piktura të jep mundësi
shumë të shprehish ndjenjat tua, të shprehish imagjinatën tënde, të shprehish çka ke pa, çka t'ka bo përshtypje dhe çka ke dëgjuar. Për shkak që nartë e pamore hyn letërsia, hyn muzika, hyn arti, hyn arkitektura, hyn dhe urbanizmi. Etësh. Letërsia shprehet me shkrim dhe lexim. Muzika shprehet me melodi, tinguj dhe vallëzim. Arti shprehet me ngjyra, vija dhe volum. Të gjitha ato e krijojnë një temë për të komuniku me shikuesin. Kurse arkitektura dhe urbanizmi janë art pamor që lidhen me pamje të bukur, me funksion të mirë dhe mbi të gjitha edhe ekologjinë. Po. Thatë çka ke parë dhe çka ke dëgjuar. Cili është një moment i veçantë apo një situatë e veçantë që juve ju ka nxitur ta derdhni në telajo? Kam plot. Mirë po, njena që mua më ka bo përshtypje, ka qenë një emision në televizion dhe ishin neurolog, psihiatër dhe folshin për personalitetet e shumë fishta. Dhe si pas tyre, shumica aty që deklarun që bajagi pas luftës ka personalitetat të shumëfishta skizoid. Çka do të thotë? Dëshirojnë të jetojnë vetëm, të rrinë vetëm, janë të suksesshëm në përpuna, i mbulojnë kthetat e veta aty që janë të pandishëm për të tjerët, të pa interesuar për mirëqenjet e tjerve, mirë po mund t'jenë profesionist shumë të aftë. Mbi të gjitha ishte e shprehun të ata që e kanë bindjen e vetë që ata dinë dhe ata e lexojnë secilin njeri. Edhe kam marrë dhe kam hy me lexu dhe gjatë leximit aty pash ajo ishte foto. Dhe une e shëndrova me disa modifikime, e shëndrova në piktur. E ajo ka zgjuar debat shumë në përmes rrjetit social, kur e kam paraqit, bile një shkrim voluminos dhe shumë të gjerë, ja ka kushtuar një filozof që vepron dhe jeton në Gjermani, dhe ai shkruajti të gjitha çka din për personalitete të shumëfishta skizoidin. Dhe unë njeva mirë që zgjova interesim. Pastaj kam kur ndigjoj diçka rreth, isha në Amerikë dhe u bo një dhunim i një miturës këtu dhe e mora e pikturova dy gjinit. Një dru, pej drunit ish dalës gruaja. Gruaja është e konsiderova e fryqshme. Afër saj prap një dru që ka qelë ma pak, ishte mashkulli, po ato e tregojsha shumë të ri. Pse e tregova të ri? Se mashkujt lindin fëmi, rritën në rini, dhe prap menojnë jem djali, rritën djali dikuj, dhe në fund prap janë të mbarën.
asnjëherë nuk rritën shumë. Ato e ka bo që neve mesin ton i kemi thonë për pastigjinis mashkullore. Edhe kur lind, djallë, atje e bojnë të madhe. Edhe kur lind, dalin qesin pushk. Ku dion ka i qka, dhe qka më bën përshtypje, mas shumë ti më bën përshtypje, për shembull, e bojnë synet dhe kallin shamia, kallin qesin pushka kret, ndërsa vajza, gjinja femrore, që fiton menstruacionin dhe e vërteton pjellorin, e kupton? Tash asaj i thojnë fshefu, mos i trego, mos ta di kurkush. Do thët familja, ajo ka bëru nga familja. Po. Edhe ka vazhdu, mirë po tash ka ndryshime. Nuk janë gjithë, janë hek edhe tabut, janë hek pak para gjykimet, po neve na kanë met gojdanat. Po. Se e kemi në gjak informimin destruktiv. Po. Zonja Bia, piktura juaj me gjithatë thash se ka udhëtuar edhe jashtë vendit edhe brenda vendit, por nga ana tjetër juve keni dhuruar për repartin e onkologjisë piktura. Cili ka qenë qëllimi juaj që pikturat tuaja t'i dhuroni për këtë repart? Po, zakonisht në Gjilan mahet tetori roz. Dhe ma kërkun të punoj një piktur që i dedikohet grave për ndërgjegjësimin e tyre kundër kancerit gjirit, dhe kur u ktheva këtu, atje ka qenë në shitje për të dhënë donacion për një laborator. Ato gra me shku me i bo analizat patolla. Mi po atje nuk pat shitje në Gilan, dhe unë ato veç e kisha bo gatshëm për një donacion, atër e thira organizatorën dhe është menaxhere e shoqatës Jeta Vita, dhe ajo bisedoj me onkologjin, mora edhe do piktura tjera dhe i dërgum zbashku me një qëllim që tja sa do pak ato more të zbeta dhe të thata tja u thej monotonin me ndonjë gjyrë bukur e kështu. Mirë po nuk është hera parë, po kur unë e kam bo ekspozitën e dytë, që është quajt e çajaket e mia, aty kam punuar një piktur për ndërgjegjësimin e gruas kundër kancerit gjirit. Dhe aty mu ka lajmëru një shoqat, që është bashkë për këtë aktivitet. Dhe asaj shoqatës i premtova, thash me që ju të partë jeni, a mundemi tha me ardhë. Thash po këtu kanë me qenë dy evente. Njëra është paraqitja e punës ime, njëra është për ju, për t'i vedisu edhe shoqnin, po edhe juve si gratë kundër kancerit gjirit. Do me thanë, me parandalu, jo me shëru. Kështu që ajo ke një event shumë i thellë dhe shumë mund t'a quaj begatshëm, për shkak që ato më thanë që është hera parë që dikush zgjon kauz për ndërgjegjësimin e grave kundër kancerit gjirit. Dhe unë djeva mirë që unë kam pas asi mendimi dhe asi orientimi. Edhe vlerësimin, Po, gjithsesi. edhe reflektim, po. Po, zonja Pia, tani ju lutem na tregoni pak për pikturën tuaj pavarësia, nga ana tjetër e keni edhe një pikturë tjetër që e keni titulluar Femra. Deri më tani folet për rolin e femrës, rëndësinë e saj, edhe se sa bëni ju që ta ngritni ndoshta zërin për femrën.
Por për pikturën pavarësia më keni treguar diçka privatisht, por ju lutem i tregoni edhe dëgjuesve të emisionit për një botë më të mirë për këtë pikturë. Po me 17 shkurt je karavani artistëve, arti ngujuar, me menaxherin dhe drejtorin Veton Gusia, jemi shumë antar, kërkoj që të kemi një ekspozit të përbashkët, kolektive, pej shumë artistëve, pej gjitha trojeve shqiptare. Dhe atëherë unë e punova me mendimin tim që le të është i lexueshëm për secilin njeri. Edhe ai që i din të lexoj artin, edhe ai që s'din me lexu artin. Aty përfshiva 3 ngjyrat e flamurit shtetnor, do me thënë të bardhën, të verdhën dhe të kaltërtën, i përfshiva 6 lisa, kryeqyteti lisi më i madh, qytetet e mëdha të Kosovës, dhe për çudi ty lexu dishka në rrjetet sociale, hasa që trekonshat simbolizojshin një lloj drejtimi bia shumë pozitiv. Dhe e mora ata trekonsha i futan të gjithë sipërfaqen 3 ngjyra, dhe më thanë të bardhë, të kaltërt dhe të verdhë. Kur u majt ekspozita, Ministria e Kulturës e kishte qit një logo të artit, e kishte qit me trekonsha. Dhe mora një ashtu, ai boni ajgare me mu një koleg, tha, a bia te pas ke pa trekonshat të ministria, tha shio valla, e ka bo ma herët se ata që kanë bo logon. Kështu që më pëlqej puna ime për shkak që shumë ma vlerësuan komuniteti i artit dhe shumë të tjerë që ishin aty. Unë ndjeva që kam plotësu një mision të mirë. Gjitha përgjigjet e tua, dhe më thonë, e ka një mesazh brenda. Qielli dhe toka janë një çift. Mes qiellit dhe tokës është njerëzimi. Zonja Bia, sa jemi të ndërgjegjshëm që ta ruajmë planetin tokë? Në fakt, sa po e ruajmë? Kjo është fushë e gjanë. E vërtet është për me Është pak fushë e fjalë. gjanë, se hypet pej nalt e poshtë dhe janë shumë profile të profesioneve që as se cili duhet të bëj punën e vetë për me pas rezultat. Nuk mundet për shembull njeni mu qua dhe me thonë e që shka po bënë se pegon tjetri. Dhe me thonë kjo shkon Zinxhirore, po. Zinxhiror. Po faktori njeri mund të banë shumë. Nuk mund të rregulloj ajrin. Mundet përmes mos të ndezë qimër, mos të hynë qytet me vetur, qëto mundet. Mi po, për të pastruar, për këto janë instanca tjera që ishtë dashtë më marë, dhe kemi shumë pak ekolog që majnë ose trajnime, ose fletushka që kepin për ekologjinë. Këtë temë e kam fillu pikturën e parë, do t'i punoj 16 piktura, jam t'ju bo gati për një ekspozit në Vjesht, dhe e kam marrë temën. Tema e ekspozitës është në lulëzim. Pse e kam qujtë në lulëzim? Ato e kam qujtë se jaket e mia për shkak që unë kam ecë, vazhdimisht, ty vazhdu ty punu. Mirë po, në lulëzim e kam marrë nga thania japoneze Ikigai, që ti shkon ty vetë zbulu vetën. Këtë temë e kam marrë për shkak që duhet t'jetë një temë, mirë po do të provoj t'i thej monotonit, se nuk më pëlqen, kjo është rregull artistik, që të është një temë dhe të janë të njajta pikturat veç me pak ndryshime. Mu nuk më tërhek ajo atë shumë, mi po do të provoj të boj vazhdimisht të përfshi tokën dhe qiellin, e në mes qatë që ka du.
Po. Momentalisht tash e bona këtë me një derë, një shtëpit vjetër pranë ndet, po ajo shtëpia vjetër normal, kur ka lakshtina, kalbën drasat, kalbën muret, kur nuk mirëbahen, a kupton? E ajo çon mesazhe shumë. Po. Nga Federata e Paqes Universale u është akorduar në fakt çmimi ambasadore Po, e paqes. Çka do të thotë për juve ky çmim? më ka befasu se të krijon lumturi, të krijon vetbesim, që njerëzit e kanë vrejt që t'i vlen diçka. Prandaj më ka ardhë mirë dhe jam shumë mirë njës për gjithë atyne që më kanë propozu. Na kemi qenë të zgjedhur, aty ka pas edhe një mësuse e dalluar, për shembull, një general i dalluar, një mjek i dalluar, një urbanist i dalluar, jemi përzgjedh në Deçan, kjo ka ndodh, jemi përzgjedh 4 artist, është i madhi Musa Prelvukaj, që është maestro shumë i madh, Agron Mulliqi, njëkohësisht Merita Miderizi dhe unë. Urime. Faleminderit. Neve vetëm jemi në fund të emisionit, gjithë ato që unë vetëm i paralajmërova për juve dhe vetë po e vreni që ndoshta nuk po mbrim të gjitha të flasim, por me shpresë se ne do të takohemi sërish edhe do të flasim për çështje tjera që na ngelen pa u diskutuar. Por zonja Bia, shkurt ju lutem, na tregoni se tani në Kapadokja udhëtuan pikturat tuaja, ndërkaq juve nuk do të shkoni. Na tregoni shpejt e shpejt me çfarë piktura do të merrni pjesë atje edhe çka simbolizon ky event, sepse pash që janë pjesëmarrës pothuajse nga e gjithë bota E gjithë piktorë. bota Po. janë. Kjo është edicioni 15 atje, po ftesën e kam prej kuratorit Safa Bute, dhe është një mënyrë komunikimi i lehtë, se i kam qunë mënyrë elektronike, i kanë kërku 3, e përzgjedhin 1, dhe ata e bojnë print canvas, numrin e kanë të telefonit, nëse nuk je prezent, ai që ta kërkon me bler, ose e kërkon ku diun, atëherë ti e dërgon originalin. Kështu që unë pritoj me shku se është qëndrimi 2 javor, zakonisht e njeki pak komoditetin tim, kam mosh, nuk dua ta prishi pak rahatin time, shkoj aty ku mundem afër. Unë jam e ftuar edhe në prej një Salvadore është italian, po vepron në Berlin. Dhe jam i ftuar nga ai të marr pjesë në ekspozitë kolektive, do me thënë botnore, në New York dhe në Dubai. Mirë po, ju kam përgjegjë negativisht, për shkak që pritoj më udhëtu vetë, dhe atje kur të shkojsh jam person që nuk du të lazërohem, të kërkoj shërbime shtesë, kështu që nuk mund të qëndroj unë me të gjithë ata natën vonë, pinë koktele mas eventeve, Ju kuptoj. jo rrinë kam gjatë eventit, jo kërkojnë se cili të njifet me ty, në më thanë ka punë, Ju kuptoj. ka punë, Ju nuk është kuptoj. vetëm ajo piktur me bisedu me te, pa edhe me ty. Po këtu po ngutem të tregoj se mbeta pa të përgjegjë për femrën që pyte për pikturën femra. Bia ajo pikturë që e kam punu e ka dhe gjoksin pak e zbulum, unë e tregoj femrën që femra, sa do e keqe të është, sa do e shëmtuar të është,
për rap e ka bukurin dhe duesh mu një mirë afër saj. Ju lumt. Se bukurit nuk janë vetëm dukje. Gjithsesi. Bukurit Gjithsesi. shpirtnore rrezatojnë nga sytë, se sytë i kemi dritarit shpirtit. Patjetër, patjetër, patjetër. E zemrën e kemi lampën që na ndriçon. Gjithsesi. Faleminderit edhe ty zemër. Pa që shëndetin në trup, pa që mendjen deri në fund. Këto janë për mua janë bekimi më i madh. Faleminderit shumë.